Të krishterët ortodoks në disa vende të botës festuan Krishtlindjen sipas kalendarit julian. Besimtar nga Europa dhe lindja e mesme e celebruan këtë ditë sipas traditave të tyre. Në kryeqytetin rus Moskë, më shumë se 350.000 njerëz morën pjesë në liturgjitë e Krishtlindjes. Presidenti rus Putin ishte i pranishëm në ceremoninë e zhvilluar në mesnat në kishën e fshatit Turginova. Në Serbi, ceremoni qëndrore u zhvillua në kishën e Shën Savës në Beograd, në drejtimin e Patriarkut Irinej. Ndërsa në kryeqytetin e Ukrainës, Kiev, besimtarët ndezën qirin në katedrale. Festa në disa vende u shënua me spektakle fishekzjarësh, ceremoni tradicionale të djegjes së druve dhe procesione. Të krishterët etiopianë pritën Krishtlindjen në katedralen koptike në Kairo, ku i pranishëm ishte edhe presidenti Abdel Fattah al-Sisi, ndërsa në Betlehem, në bregun perëndimor, njerëzit u grumbulluan pranë vendit ku besohet të ketë lindur Krishti.